Rusia ka shkaktuar panik pasi ka urdhëruar evakuimin e banorëve të një qyteti pranë centralit bërthamor të Zaporizhzhia-s në Ukrainë. Autoritetet ruse ju thanë banorëve të 18 vendbanimeve në krahinën e Zaporizhzhia-s, përfshihen Eberhodarin pranë centralit, që të largohen që atje para se Kievi të ndërmarrë një ofensivë të paralajmëruar. Kryebashkiaku Ukrainas i Melitopolit Ivan Fedorov bëri të ditur se mira makina pritën për 5 orë në rrallë për t'u larguar nga qyteti. Agjencia ndërkombëtare energjisë atomike ndërkohë ka paralajmëruar se në centralin e Zaporizhzhia-s mund të ndodhë një aksident i rëndë bërthamor. Kreu i kësaj agjencie Rafael Grossi tha se situata në central po bëj gjithnjë më shumë e rrezikshme dhe e paparashikueshme. Ndërsa stafi centralit vijon të qëndrojë atje, ekziston një shqetësim i thellë për kushtet e tensionuara, stresuese dhe sfiduese me të cilat po përballet stafi dhe familjet e tyre, thuhet në një deklaratë të agjencisë, ku gjithashtu bëhet e ditur se ekspertë të saj kishin marrë informacione se kishte filluar evakuimi banorëve të qytetit të Eberhodarit, ku jeton pjesa më e madhe e stafit.